Përshëndetje të dashur nxënës. Unë quhem Skender Halimi dhe jam simulans I gjeografisë. Ne sot së bashku do ta mbajmë një orë nga lënda e gjeografisë për klasën e 9. Një sjam mësimore të cilën do ta shtjellojmë së bashku quhet Republika e Shqipërisë, pozita gjeografike dhe veçoritë natyrore. Më poshtë kemi rezultatet të cilat synojmë të arrijmë së bashku deri në fund të kësaj ore mësimore. Ti shohim së bashku se cilat janë ato. Do të arrijmë të përshkruajmë pozitën gjeografike të Republikës së Shqipërisë në gradishullin ballkanik dhe në Evropë. Do të identifikojmë format më të rëndësishme relievore të Republikës së Shqipërisë, si malet, ulëtesirat dhe luginat lumore. Do të arrijmë të vlerësojmë pasuritë ujore të Shqipërisë, me fokus të veçantë lumen dhe liçenit. Do të analizojmë veçoritë klimatike të Republikës së Shqipërisë si dhe përhapjen e botës bimore dhe shtazore. Pozita gjeografike e Republikës së Shqipërisë. Shqipëria ka një pozitë shumë të mirë gjeografike, është shtet bregdetar dhe shtrihet në pjesën juglindore të Evropës dhe në jug perëndim të gradishullit ballkanik. Ka dalje në detin Adriatik dhe në detin Jon. Ndryshe njihet edhe si porta e Adriatikut në Ballkan. Shqipërinë nga Italia ndon kanali Otrantës, i cili është vetëm 72 kilometra I gjerë në këtë pjesën poshtë. Shqipëria kufizohet me malin e Zi në veri perëndim dhe veri, në Kosovën, me Kosovën në veri lindje, me Maqedoninë në lindje dhe me Greqinë në jug lindje. Sipërfaqja e Republikës së Shqipërisë është 28.748 km2, bën pjesë në rallën e shteteve të vogla të Evropës. Pozitën e mirë gjeografike të Shqipërisë I kanë kontribuar dhe luginat lumore në për të cilat kanë kaluar dhe kalojnë rrugë të rëndësishme ndërkombëtare. Ndër rrugët më të vjetra që ka kaluar nëpër Shqipëri është edhe Via e Egnatia, kurse në ditët e sotme kemi edhe rrugën e Kombit. Po e shihni këtu e kemi një hartë e cila tregon Via me ngjyrë kuqe tregon rrugën nëpër cilën ka kaluar Via e Egnatia, pra nga Shqipëria deri në Stamboll. Këto pamje që prishohem së bashku janë marrë nga autostrada në rrugën e Kombit, kjo këne është në Republikën e Shqipërisë, kurse kjo këne në Republikën e Kosovës. Në mes e kemi një hartë e cila tregon, ose përshkruan kjo via këtu, tregon pjesën e për cilat kalon autostrada e Shqipërisë dhe Kosovës, rrugë ndryshe e quajtur si rruga e Kombit. Kjo autostradë lidh portin e Durrësit me pjesët e brendshme të gradishullit ballkanik. Veçoritë natyrore të Republikës së Shqipërisë. Republika e Shqipërisë në aspektin e veçorive natyrore është vend kryesisht kodrinor malor, nga se 76.6% të territorit të vendit është më I lartë se 200 metra. Kurse fushat dhe ulësirat pranë bregdetit dhe luginat lumore nuk I kalojnë 200 metra lartësinë mbidetare dhe zën vetëm 23.4% të territorit të Shqipërisë. Lartësia mesatare mbidetare e Shqipërisë është 708 metra dhe bën pjesë ndër vendet më të larta të Evropës. Pjesa më e madhe e maleve janë të krijuara me orogjenezën e re ose ndryshe orogjenezën alpine. Këto male të larta bëjnë pjesë Alpët shqiptare, Krahina malore qendrore dhe Krahina malore jugore. Në vijim do të shohim në kuadër të Republikës së Shqipërisë shtrirjen e këtyre maleve. Në pjesën veriore, po e shihni kemi krahinën e Alpeve Shqiptare, të cilat vazhdojnë deri në territorin e Kosovës, në pjesën qendrore e kemi krahinën malore qendrore dhe në pjesën jugore të Republikës së Shqipërisë e kemi krahinën malore jugore. Të dashur nxënës, tentoni që në atlaset e juaja, në shtëpitë juaja, të gjeni pjesët kryesore të këtyre krahinave malore në Republikën e Shqipërisë. Pjesë shumë të rëndësishme të reliefit janë edhe fushat dhe ulësirat. Ndër fushat më të mëdha në Republikën e Shqipërisë është ulëtesira perëndimore. Kjo ulëtesir shtrihet prej hanit të Hotit në veri deri te Vlora në jug dhe është më e madhja në tërë pjesën perëndimore të gradishullit ballkanik. Ulëtesira perëndimore ndahet edhe në disa tërsi më të vogla, siç është fusha e Shkodrës, fusha e Tiranë-Lezhës, fusha e Durrësit, fusha e Elbasanit, fusha e Mizeqes, kurse më në brendit të territorit të vendit kemi edhe disa fusha më të vogla, siç është fusha e Korçës, fusha e Matit, e Devollit, të sepërme Tropojës e Prespës e tjerë. Kurse në anën e djathtë të juaj, po e shihni disa pamje nga këto fusha. Në pjesën e epërme kemi fushën e Shkodrës, kurse në pjesën e poshtme kemi fushën e Elbasanit. Klima e Shqipërisë. Klima e Shqipërisë varet kryesisht nga dy faktorë të rëndësishëm,
si që është gjerësia gjeografike dhe afërsia e deteve. Mirë, po nuk do të thotë se vetëm këto dy faktorë ndikojnë në klimën e Shqipërisë. Në klimën e Shqipërisë dhe të gjitha vendeve tjera ndikon edhe lartësia e moleve dhe drejtimi i shtrirjes së këtyre moleve. Klima e Shqipërisë është e lloj-llojshme. Në pjesën bregdetare është mesdhetare, duke shkuar në brendi bëhet e ndryshueshme mesdhetare. Pjesët në pjesët lindore dhe në fushgropa dhe në luginat të lumeve kemi klimë mesatare kontinentale dhe në male është klima malore. Të dashur nxënës, tentoni që nëpërmes atlaseve të juaj të bëni një krahasim se të ndryshimeve klimatike. Siç po e shihni, kjo pjesa pranë bregdetit me ngjyrë më të mbyllët ka kryesisht klimë mesdhetare. Tentoni të gjeni qytetet më të njohura që shtrihen në këtë pjesë. Duke shkuar më në brendi, nëpërmes luginave lumore, siç është rasti konkret këtë lugina e lumit Dri, kemi klimë të ndryshueshme mesdhetare, e cila depërton deri në territorin e Republikës së Kosovës. Në grafikonin e më poshtëm janë dhënë temperaturat mesatare të janarit dhe korrikut për katër qendra të mëdha urbane në Republikën e Shqipërisë. Për Tiranën, për Vlorën, Durrësin dhe Korçën. Temperatura mesatare e korrikut në Tiranë është 25.1 shkallë, kurse në Vlorë është 24.7, në Durrës 24.3 dhe në Korçë është 20 gradë Celsius. Të dashur nxënës, tentoni të identifikoni se cili faktor klimatik ka ndikuar që temperatura mesatare e Korçës në Korrik dhe temperatura mesatare e Durrësit në të njëjtën periudhë është me një ndryshim për 14.3 gradë Celsius. Ujrat në Republikën e Shqipërisë. Shqipëria ka një rrjet të dendur hidrografik dhe ka pasuri të mëdha ujore. Shqipëria me të drejtë hyn në grupin e shteteve me pasuri të mëdha ujore. Lumejt e Shqipërisë kryesisht derdhen në detin e Adriatik, por edhe në detin Jon. Lumejt kryesorë të Shqipërisë janë Drini, që njëherë është edhe lumi më i gjatë. Tentoni të identifikoni vendin se ku buron Drini i Bardh, e cili është pjesë e Drinit në Shqipëri, pra burimin e ka në territorin e Kosovës. Ndër lumejt tjerë janë Mati, Ishmi, Erzeni, Shkumbini, Semoni, Vjosa dhe Buna. Shqipëria po ashtu është shumë e pasur edhe me liçene. Ka gjithsej 247 liçene natyrore dhe mbi 800 liçene artificiale. Liçenet natyrore në bazë të origjinës ndahen në liçene tektonike, tektoniko-karstike dhe akundajore. Më poshtë i kemi nga 3 liçene me të ndara si pas mënyrës së formimit. I kemi liçenet natyrore në njërën anë dhe liçenet artificiale në anën tjetër. Liçeni i Shkodrës, liçeni i Orhës dhe i Prespës janë liçene natyrore në Republikën e Shqipërisë. Kurse liçeni i Fierzës, i Komanit dhe i Ulzës janë liçene artificiale në Republikën e Shqipërisë. Të dashur nxënës, analizoni literaturën që e keni në tekstin bazë gjeografia klasa 9 dhe vini në përfundim se çfarë përjardhje ka liçeni i Shkodrës. Më poshtë i kemi pamjet e katër lumeve, lumin Drinit, lumin Buna, lumi Vjosa dhe lumi Shkumbin. Gjithashtu i kemi edhe katër pamjet të liçeneve më të njohura në Republikën e Shqipërisë, siç është liçeni i Shkodrës, liçeni i Orrit, liçeni i Fierzës dhe liçeni i Komanit. Pjesë shumë të rëndësishme janë edhe bota bimore dhe shtazore. Shumë llojshmëria e klimës, e tokave, e relievit dhe hidrografisë ka bërë që Shqipëria të jetë ndër vendet më të pasura me lloje të bimëve në gadishullin ballkanik. Bota bimore e Shqipërisë ndahet në dy krahina të mëdha. Krahinën mesdhetare që përbën rreth 35% të bimësisë në Shqipëri dhe bimësia e Evropës qendrore që përfshin rreth 65% të bimësisë së vendit. Disa komplekse pyjore janë shpallur dhe parqe kombëtare, siç është Parku i Dajtit, i Thethit, i Llogarisë, i Divjakës, i Lurës e të tjerë. Në hartën që e keni në anën e djathtë të juaj, i keni të theksuara këto parqe. Në pjesën veriore e kemi Parkun e Thethit, në pjesën më poshtë e kemi Parkun i Lurës, Parku i Dajtit, Parku i Divjakës dhe Parku i Llogarisë. Besoj shumë që disa nga ju nxënës keni pas fatin ose mundësin të vizitoni njërën nga këto parqe, ose të paktën sa herë t'ju jepet mundësia ta vizitoni Republikën e Shqipërisë, të shkoni dhe ta vizitoni njërën nga këto parqe. Bota shtazore është më e pasur në zonat kodrinore malore, ndërsa në zonat fushore është më e varfër. Dallimi në mes të pasurisë në zonat malore dhe në zonat fushore vjet rre pikërisht si rezultat i ndikimit të njerëzit. Pra, në zonat fushore është e koncentruar më tepër popullësia në Republikën e Shqipërisë dhe kjo ka quar në varfrinë e botës shtazore.
Dhe për fund I kemi një detyrë të shtëpisë, të dashur nxënës. Më herët kemi folur së bashku për Republikën e Kosovës. Tani sot folëm për Republikën e Shqipërisë. Tentoni që në fleta A4 ose në fletoret të juaja ta bën ta kryeni këtë punë. Në pjesën e Republikës së Shqipërisë, shkruani të gjitha të veçantat e Republikës së Shqipërisë ose gjithçka që dini për Republikën e Shqipërisë. Kurse në pjesën anën e djathtë, shkruani të gjitha ato që I keni mësuar për Republikën e Kosovës. Pasi ti përfundoni këto dyja, tentoni që në pjesën e mesit, ku po shkruan të përbashkët, të gjeni të përbashkat e elementeve natyrore në mes të Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Kosovës. Faleminderit shumë për vëmendjen, miru pashëm herave të tjera.